Në ditën e 18 të përmbytjeve në Shkodër, është zgjeruar harta e përmbytjeve duke arritur në më shumë se 2350 hektar tokë bujqësore. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit, në njësitë administrative Ana e Malit dhe Dajq, përmbytja është zgjeruar me 750 hektar duke krijuar probleme për mijëra banorë që jetojnë në këto zona, të cilat për shkak të përmbytjeve thuajse të përvishme, cilësohen edhe si më problematike në gjithë zonën e Shkodrës. Lumej Drin, Buna dhe Kirë, si dhe liqeni i Shkodrës, po arrin kuotat maksimale duke rrezikuar për përmytje të mëtejshme në gjithë zonën fundore të në Shkodrës. Si pas të lënave të emergjensave civile në bashkinë e Shkodrës, sot në njësinë administrative të Dajqit gjënde në nuj 900 hektar tokë bujqësore, pjesa më malë të mjela me kulturat bujqësore dhe bim dekorative. Situata është më rënduar në fshatrat Darregjat, Shirgj, Mushan dhe Pentar, ku uji ka rrethuar disa banesa, stalla, por edhe fermat e pemve dekorative. Për këto përmytje gjithçka. Ai më nei tin nui i tu për vit marrën e jo tokat e jo shtëpiat e gjithçka. O te lon e të bëhet knet uji krejt, o ti zhdukin njerëzit për këto. Jo më non për vit nui. Edmond Maqaj është një fermer që ka investuar në vendlinjen e tij në Dajq për ngritjen e një ferme për rritjen e pulave në natyrë. Ai thotë se përmbytjet e këtij viti i kanë sjellë dëme të konsiderueshme biznesit të tij dhe se deri tani nuk ka patur asnjë lloj ndihme apo mbështetje. Unë jam një fermer që merrem me shpend, kam 1000 akre aty në fush, ku kam shtëpi aty poshtë dhe thotë qeveria thotë nuk na përgjigjet të banimin e shpendëve për asgjë për ushqim. Ma të hëndrejt jena stesu maksimum. Por Paulin Maqaj thot se përmbytjet e këti viti nuk janë si ato të 10 vite më parë. Mi gjitha të, dëme që po shkaktohen banorve dhe fermerve të Dajqit janë shumë të mëlla. Janë përmbytje si po nëllin një vasnishme dhe nëse dikur kishte një farë interesit se u ban të vlerësimi, sa të ndollë krejtësisht e kundër ta se quhen përmbytje shiut dhe nuk vjen asë një loj interesimit zero nga qeveria nga shteti. Si shumica a banorve të në Shkodrës, Paulini thosë se përmbytjet vinë nga shkarkimet e hidrocentraleve të Kaskadës së Drinit. Por korporata elektroenergjetike njoftoi sot se shkarkimet nga portat e hidrocentralit të Vau të Dejës janë në nivelin e 500 metra kubuj në sekond, sasi kjo që nuk ndikon në nivelin e ujit në zonën e Shkodrës. Kryetari i njësisë administrative të Dajqit, Gjovalin Darregjati, e shikon me shqetësim situatën e krijuar nga përmytjet e ditëve të fundit. Është disa ta herë që njerëzit tu përmytën dhe shteti nuk ju përgjigjet. Ndërkohë situata është përkeqësuar orë të fundit edhe në njësinë administrative Ana Malit për shkak të zgjerimit me ritme të shpejta të hartës së përmbytjes. Kryetari i njësisë administrative Arben Cemi thotë se dita sotme është edhe më e vështira që nga nisja përmbytjeve në javën e dytë të janarit. Gjithë sipërfaqja tokës bujqësore mund ta quajmë 95% është në ujë e njësisë administrative Ana Malit. Tashmë fshati Obot është izoluar plotësisht pasi në rrugën automobilistike niveli i ujit ka arritur në 1.5 metra. Ekipet policore të emergjencave civile kanë arritur në zonë duke u përgatitur për evakuimin e banorëve që gjenden në mbrëmësi të këtij fshati. Për Zërin e Amerikës, nga Nën Shkodra, Pëllum Sulo.